Na duhet një frym e re në universitet. Na duhet një frym bashkëpunimi me studentëve dhe pedagogëve, mes pedagogëve dhe udhëheqësve të tyre, udhëheqësve me zveti, si dhe udhëheqësve të universitetit dhe neve si ministri. Gjë që është bërë pa mundur në Universitetin e Tiranës dhe sot jemi në këtë pikë ku unë detyrohem të marrë një vendim të vështirë si ky i pezullimit të rektorit. Më vjen me të vërtetë shumë keq profesor Konin, për shkak se ka qenë shumë korrekt dhe kordial me mua si person, por përkundër kordialitetit unë jam udhëhecse e një institucioni që siguron se ligji po zbatohet dhe reforma po realizohet në të mirë të gjithëve. Si të qoftë, është gjithmonë vështirë të merret vendim për pezullim të një personi që është i zgjedhur me vota nga institucioni që përfaqëson, dhe më vjen me të vërtetë shumë keq që kemi arritur në këtë pikë. Vendimin për shkarkimin e rektorit e merr presidenti, dhe ai do të ketë në dispozicion gjithë materialin e përgatitur nga grupet e inspektimit dhe çfarë do tjetër që i nevojitet ta merr këtë vendim. E kam dëgjuar presidentin Meta me shumë kujdes dje në një universitet privat ku tha se protesta vjetorit ka treguar se zbatimi aktual i ligjit për arsimit të lartë ka probleme. Dhe unë jam plotësisht dakord me presidentin. Sidomos sa i përket Universitetit të Tiranës, ku ligji nuk është zbatuar, rrjedhimisht universiteti është keq menaxhuar dhe kjo ka rezultuar me probleme serioze për një gjeneratë të tanë të studentëve në Universitetin e Tiranës. Dhe marë parasysh qetësimin e shprehur nga vetë presidenti për mos zbatimin e ligjit të arsimit të lartë, jam e bindur që do të merë vendimin e duhur për të zgjidhur ngërçin në Universitetin e Tiranës.